qytetar që kështë ardhur nga Gjermania dhe donte të fliste, emri nuk jam marrë mend, është i lutur që të thohet. Ja ti zotëria ka ardhur nga Gjermania, një ndër bashkat dhe bashkat. Bravo! Brava Shqipëri, mirë brava të tërë! Quem dhe Letiko Gjallari, Turqar me origjinë dhe banim në Gjermani. Dua t'ju them se sot ma keni bërë zemrën mal. Bravo! Kjo është Shqipëria! Dua t'ju them se atyre amshorve të djetën që shanin çdo nërë dhe vajzë shqiptare. Bullun! Hajteni me praparit këtu të shikoni se s'josh. Friga tok! Hajteni këtu dhe do të shikoni se si preken nënat vajzat e shqiptarve. Bravo! Për sa i përket asaj që po ndodh në Shqipëri dhe po i trajtohem pikërisht kryeministrit tim si shqiptar dhe jo kryeministrit tim që ka votuar unë, e kanë votuar hajtutët dhe kriminalët e këtij vendi. Unë jam shqiptar dhe atë i nuk është partia, është Shqipëria. Juftoj në emër të Zotit dhe të shqiptarve gjithë bashkë. Mos ndalni para pa drejtësisë, mos ashni para pa drejtësisë, se të eshtja të vend të tote, ligrimi të brendit gjëndit. Ju falenderit.